Hajde bëjmë edhe shqiptar. Pse në fakt nuk mund me hyn atë kisha tek dioceza? Po sepse po ta thash mos Adri në po që e bën ty aty po. Në për kishat edhe në për manastiret ka të lënë ty të bësh intervistë. Po jo, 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 e vërtet, s'lom. Atë lën. Jo, s'lom. Jo, më fal, po atë lën. Jo, jo, nuk lën. Të shikosh shkollën, atë lën. Jo, s'lom. Magazinat, asnjë më pse kanë armatime, kanë frikë. Për shembull, të them unë Sadri, vit bëj një gjë, kam dëshirë ta shikoj këtë studion tënd. Edhe këtu përpara, po dhe andi mrapa. Ti do më thosh më pa, hajde më ratë shikoj, po pa të qef. Pse s'kam më. Sepse s'ke gjë të fshehësh. Nëse son të po ta kanë, ndërsa ata kanë çfarë fshehin. Mhm. Po. Dhe prandaj nuk të lën. A ta them një dy të thua. Unë në Mitrovic, luft kam qen kur kanë qen serbët edhe në anën tjetër. Nga luftën e Mitrovicën e kanë lënë francezët marrëveshja që ka qenë. Ne jemi projekt amerikan. Amerikanët nuk janë për me zhduk njerëzimin. Nuk e di që jemi projekte neve. Evropa, ne jemi projekt amerikan, krejt komplet. Nuk jam dakord. Ata e kanë dhënë vet edhe bashkuin vet me emër Zotit. Edhe s'ka më pas luftë kurrë më, hiç kurrë më në Ballkan. Bravo. Kurrë s'ka më pas. Kish me shku me blak të dy të marketingu dhe është mi këthy në pjesën e fund me një surprizat, apo të me thonë diçka, nuk pajtu? Jo, unë nuk pajtojmë, sepse nuk më pëlqen këto optimizmat, dhe me thënë, boshe, dhe me thënë, ku e diti që Serbi nuk do të vje dhe do të bëj luft, a e bëri luft, Rusia me Ukrajinën këto kojo më sa Serbi në Kosovë. Sa e në konë shqiptar, më orë me mori ka lasht presh në Shqipni kom, e kanë hekesh, e kam shtu gjak gjinë, e ty punuat, ty ngajt me moni orme. Sot e kem mundësit me orme, kem mundësit gjithë gjon, si që ka ko, e ko. Plus, ne e kem një ma shumë se ata. E kem drejtsin edhe guximin. E di qa kanë ata më te përse ne, që, sepse ne duhet të regojmë realisht. Ata vesh zotnit, i kanë jo, jo. Masim. Ata bashkojnë bashkë, zotri. Ata bashkojnë serbët, rusët, qajnë, bashkojnë bashkë. Kurse dy shqiptar nuk bashkojnë bashkë. Ja ku e ke Sadri men. Sadri, mos më lë të gënjë. Sa biznesmen më kanë premtuar që atë Nikola, hajde në Kosovë se do ta ndërtojmë ne kishën, do t'i japim ne lekët. E vërtetë. Sa biznesmen kanë qenë, kanë qenë dhe a kanë mbajtur fjalën apo jo? Asnjë. 4-5 biznesmen kanë qenë, e kanë mbajtur një fjalë. Më shumë se 4. E pra. Ndërsa serbët qëndrojnë bashkë, edhe prandaj bëjnë këto pisluqe, edhe këto paracoluqe. Sepse bashkëpunojnë me njëri tjetrin, nuk e hajnë besë njëri tjetrin, ti vetë the shpar që ka pas shqiptar që na kanë shitë e serbi. A e the? E the? Atëre, tashti, mos i bëjmë qefin vetës kotë. Mos i bëjmë qefin vetës kotë. Po, shkurtimisht, para se me shku me blok dytë marketingut, dhe shta mundole dhe të keni nxjerrë në kanon në kishën? Po, neve kemi marrë një vendim kanonor kishtar. Çfarë përfshin ai? Vendimi kanonor kishtar përfshin mallkimin e kishës serbe dhe patriarkut Porfirie, përfshin mosnjohjen e asnjë dokumenti që lëshohet nga kisha serbe. Përfshin se s'dua të harroj se ka disa pika, përfshin ndalimin e çdo kleriku serb në kishën kombëtare shqiptare të Elbasanit. Nëse tenton me imë zarar arrestimin sigurisht? Po, patjetër, patjetër. Nuk mund të hyjë njëri me zorë në kishën tonë, se s'ka nevojë fare të arrestojmë, se mbledhet të gjithë lagja dhe nxjerr prej jashtë. Dhe domthonë ka shumë pika, nuk i mbaj mend, po këto janë tre kryesoret. Pra, mallkimi i kishës serbe dhe patriarkut Porfirie, dy mosnjohja e dokumentave, edhe tre moslejimi. Po mirë. Me që shohin emisionin tonë shumë njerëz, ndonjëri prej tyre mund më thon po që për kjo atë Nikola Gjuka të vinë nga Shqipëria, të jetë kaq patriot, komu si edhe që jelin dyshimin bëti?